me nën përcjellin e orkestrës, ftojmë Beton Osmanin! Mirëse erdhe Beton, ulu më njerë, të ftoj edhe mysafirin e dytë dhe më njerë dhe këthejmë i bisedës se shumë kom për të folë me Betonin, shumë kom për të... Atëherë, kur kemi një djalë, a shtë bukur këtu, a shfrerë, bile fotograf, mungon edhe një femër super seksi, një femër bombë, kush mund tjetë ajo, ajo është modelja Kaltrina Neziri, duar të kitje! Dhe Kaltrina të lutëm. Mirësi u gjej. Qëfar dalimi kom unë me Kaltrinën? Hajë, thujni. Gjeni dalimet. Gjeni dalimet. Qëfar dalimi kom? A Kaltrina ju duket ma seksja unë? Fatmir, që thu? Une? Ta zemrën. Shifshi ka mërmand. Falë kushtrim? Une ma seksi dukem? Normalisht që unë i kom me bollëk, shife kjo a tha krejt. Gjuna, as japin me hongër, asen. Ajde, Kaltrina, ulu, mirë se erdhe. Faleminderit. Ndërsa ne kafet, a i kemi gati, kafet. Kafe për Betonin dhe për Kaltrinën. Beton, mirë se erdhe. Mirë se u gjetëm. Të faleminderit shumë publike për foto që mi ke realizu. Fotot më të bukra, ndoshta në jetën time, po le se më ndroj emrin prej Big Mama, mbori... Monroe. Tani gjithë në thirin Monroe, Big Monroe. Ta shta kom shtu edhe një profesion. Po? Këngtare, prezentuse, edhe modele. Po, pa tjetër. Edhe për ndryshëve toni mund ka modele speciale, kështu? Speciale. Se më o gërdit për e këtyne modeleve këtë të fatat. Pe t'holla më s'ka. S'po ki qa prejkë. A po? Se mu knasht të më prejkë, knasht më prejkë. Edhe më thyshin, ej, Biggi, sa doptje. Unë me dhërtet kome e këdo kile. A me ishte aqë profesional, më bënde, shturi, prit, kamera, ha, mu hek t'ulli. Tak. Shu, e tak, u koqitësha. Tak, Biggi seksi. Biggi dimenzionet 20-30-50. Ka pas kërkesa shumë për ty, kush është kjo modele. Kush është kjo modele. Farë kërkesa ka patë mërë vetë në gjepë në e nga fakë, marë to për bukë. Si djetë. Po, Biggi do me nga marë bukë në eve modeleve, misave. Po, Kaltrinë pa tjetër që... Nuk shkam kështot, lutë nga. Kuha e këtyne pa. Ta shmë, bota kërkon modele XXL. Nuk ju kërkon juve ma S, kësho, XS. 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 E shë vetoni, më u knaqë me mu. Kam merte mu, krejt tullë. Kisha shë, kishte qa bo Photoshop ati qa përme. Jo, jo, s'kemi bu. Veton, unë e di se kjo biset dëshkoj krejt e harreshme, pasi që pos që jemi bashkëpundor, jemi edhe mishtë mirë. Mishtë harreshme. Po, të lasim pak edhe më serios, të putenat e anaprofesionale, një qik. Vetoni, njëhet si një nga fotografët më të mirë dhe më të kërkuar të momentit. Si arrit e qëllimin që të bësh më i kërkuar? Po shumë letë, njëri kur e do një punë, një profesion, edhe bën me vullnet, me pasion, gjithë shka arrit. Kom njësë shumë i ri, edhe fati kom punu me Fadilin, ajo kom një ndimes shumë e mirë. Edhe nuk ju kom qëkur këti profesioni, edhe suksesi kur nuk mungën. E ke pa gjithmonë ndër këtë punë, foton, apo... Me thonë drejtën... Se kur jemi fmi, gjithë dikush imaginon të bëhet diçka e ka ndër, për shumë une, kur se kom mendu se këngtare, dhe për mune kom mendu vetën police. Asi e burgut, gardionë. Po, e burgut e tu i rrëf. Jo, gjithmonë e kom patë pasion muzikën, edhe lojnat e mija kanë qenë shpi të mbajtë koncert, të kënu. Une, si ri e kom di që më diçka në rrymë atartit, po nuk mund është me definu sakt në cilën pjesë. Edhe ka dalë-dale, poshtë që fotografia po më flenë ma shumë, edhe fillova në rrymat fotografisë. Njerë fillove vetë si fotograf? Po, vetë, pas taj u takua me Fadilin, Berishen, kështu kom fillu, kemi punu me ta, halajemi në bashkëpunim me ta, po tash punoj vetë, kam kryu studion ti me emrin tim që një kod gjatë. Gjithan dhe i troje shqiptare. Bile, mu vetoni kur më fotografoj, thash veton, ngam, mu, se në më kam fotografu, zhdolloj fotografi. Po dite me më fotografu mu, u kërë pos dite, thash, s'ke lidhje. Edhe shumë letë bile të konfrafu, me shumë kratësi. Ato fotografi që janë përfol shumë,
të regoj për sa kohë janë realizu? 5 minuta, 7, hiç ma shumë. 5 minuta, 7 minuta, dhe me thënë edhe 15 minuta armendi që bëni grimin edhe shëndrojnë e një Merlin Monroe. Merlin Monroe. Vetëm 10 minuta ndodhin fotografit. Ndodhin, pra më kanë shkru edhe medjat e Macedonisë, Macedonase. Po? Po, kanë shkru për punën që kemi bo bashkë. Pa tjetër. Ju ka interesu shumë. Pa e dinë kërën e ke fotografu më rrë. E, pra, aty e po, rrë, wow. Normalisht që punë e mirë shifet, s'ka nevoj, kotë, ba sa dush fotografi, qëllon, del, kur e ke modelin si duhet, të fry, të lafdu vetën. Ti këthem pakës kaltrinës, veton rriti pje një gërçon, si thuni ju, kafe. Kaltrina, po, më thuj, fillimet e tua si kanë qenë. Ti e ke ditë ndonjëherë se do të bësh një supermodele? E këm ditë paka shumë, sepse gjithmonë ajo dëshira mi po modelet në televizion, misat, të indjek spektaklet vazhdimisht, edhe onë e këm paramendu vetën që një ditë do t'jem pista. Edhe ti si lojat e mija ti që, nuk këm lujtë në përshpi këngëtare, ti je bo modele garantë në përshpi të hetë. Po, ashtu. Po, më përgjësi, arti më pjanë shumë zamër dhe zdo të që ka të bëjmë artin më përqen. Që u more më profesionalisht me këtë punë? Po, ka qenë viti 2009-2010, kur unë e sprovova vetën si modele, edhe prej aty ka fillu me mi në qafë ma shumë dhe... Në qafë spektakli ke... Po, ka qenë Kosova Fashion Week, spektakli parë që unë e kom marrë pjesë, dhe prej aty ka fillu, dhe me thonë, dëshira ime dhe puna ime ma profesionale. Pas sa e more pjesë në Miss Universe? Po, dhe më thonë, gjatë këtyre 4 vjetë, unë vazhdimisht kom qenë pjesë e sfilatave matë më dhaja që në organizu në Kosovë, po edhe në Shqipëri. Pas sa saj, vendosa me marë pjesë në Miss Kosova. Njerë Miss Kosova, ke qenë pas e Miss Universe, apo? Miss Kosova është Miss Earth. A, po, njëte. Po, spektakli organizum nga... Dhe të vite ajo, e lash për ma vonë, prit. Nisa Butaj. Prit, mos e spjega. Dhe të më tregom Kosovë që më bajt kjo Miss Universe, unë se më bajt mend. Më tregom emocionet e tua aty. Emocionet kanë qenë jashtë zakonisht më dhaja. Normalisht që unë kom shku me fitu atje, por në momentin që është i rambi jam, është thonë diçka që thjesht nështë asë mëj me shpjegu, është diçka vërtet shumë e mirë. A e ke ditë kalëzo drejtë? Përbet. Kalëzo drejtë a e ke ditë? Qërë e këto? Ma ka marrë mendja, po me ditë sigur t'jo. Veton t'ja, si a bone pak... Shte, A do në me fitu? Jo, jo, nuk është letë me përfatësu më bukurinë shqiptare. Na jena ratë shumë e bukur edhe... Opa. Besoj që Kaltrina është një përfatësim shumë i mirë. E ka meritu atë fitaren. Po, Kaltrina, mund kujtojt një intervjist të jytja, si më duket, nëse nuk jam gabim, ti thyshe se nuk të ka përkra familja. Po, e vërtit është. Ma thuj pakat biset, se nuk kam përkra? Nuk e di ndoshta për asgjykimet, ose për arsujet që puna që e bëjën e ende nuk është njërë profesionales, që shdojt me kanë edhe që shështë në vendet tjera. Pa. Edhe ata ma shumë kam pas dëshirë që unë një ditë bëm ndoshta ekonomiste. Në falë që dhe për në nëjëme të fundë, ka paramendu mua në mjekësin të akry. Am paramendoni ineksion të ju dhanu njëve. I kësha mytë njërë pacientat me. Edhe pse unë jam ekonomiste dhe më thane, kom pjëcuat dëshirën e tyne. Kom diplomu në bachelor dhe më thane, fakultetin AB në Prishtinë. Këta e këmë bo ma shumë për dishtë prëndve. E ke marat diplomën e va këshu, na, mereni, mereni, s'kom vysen kjo, e kryu në. Por puna që mund pjanë zamër edhe që e bëj me shumë dëshirë është kjo. Edhe pse kuptohet kjo është punë e përkoshme. Unë besoj se ato sot mburen edhe krenohen me ti. Po, sot... Kanë ndru mendimin. Kanë ndru mendimin, po, totalisht. Thuju në e se në pe këtu, prindve. Dhe që shtu bënja, jam thuju. Bëtë njërë shumë. E dinë ata, e dinë. E dinë, ku pa kom do shpija, komoj. Okej, ne të vazhdojmë sërish me bisetën. Ju e keni për cilë, ndoshte e keni parasysh se ne këtu kemi pak bisetë, pak loja që të bëhemi më interesantë, mos bëhemi bezdishëm edhe bajat publikut. Kështu që, unë do të qëmë, kom nëse mu i muqu. Na muqu. Edhe ju poqoni. Të marune, kufjet. Është loja e parë me kufje.
Ajde. Qumis. Njerë po t'i vrojmë ty, shala s'ta prishi frizi. Prizet. Prit. Ju lutem muzikë regjia. Këtë mund të ambash, mund dalish këndej. Ti Kaltrin këndej, ndroni vendet. Okay. Shësh Kaltrina, unë ty do t'a fletën. Do me thënë, qëllimi kësaj është sa të lexon vetoni ty nga goja. Okay. Vetoni Kaltrina, Kaltrina vetonit. Këtën fjali që ti dja thush, vetëm pak, okay. Vazhdojsh me të parën. Tre herë si a qëllon, vazhdojn tjetra. Okay. A ke muzikë? Ski? Po, po. Ki? Jo, jo. Mosreja. Muzika ka të lutem? A ki muzik? Po. Sigurt? Mosrej. Paska, paska shumë. Na le pak. Jo, shloja, shloja. Filo. Tullum bace. Edhe herë? Tullum bace. Dallë ndyshe. Mirë. A vazhdoj me tjetra? Okej. Okay. Ushqim. Pushqim. Ushqim. Ushqim. Bravo. Bravo. Numrej. Udhëtar. Udhëtar. Bravo. Bravo. Prill. Edhe herë? Prill. Pite. Bravo, shumir. Yeah. Prill. Për illa. Prill. Mil. Prill. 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 Ja, tjetrën? Së s'me thu. Jo. Prill. Bravo. Të vazhdoj. Lejlek. Lejlek. E më njerë? Lejlek. Shisa përtet. Traktor. Lejlek. Traktor. Lejlek. Lejlek. Okej, okay, nuk e të vazhdoj. Sinonim. Sinonim. Bravo! Profesion. Profesor. Jo. Profesion. Profesor. Profesion. Jo, jo, qëtëm. Okej. Okay, okay. Yeah. Ombril. Omlet. Ombril, ombril. Po bjen shi. Ombril, ombril. Vetur. Fletore. Që në vetoni? Vetur. Vetur. Bravo. Frej muzikës jam e mjetë një rrsh. Babush. Babush. Bravo. Bravo, shtash Kaltrina. Sa i qëlloj? Gjash i ka qëllu. Shtash e merë Kaltrina. Kusa zonën. Ama ti, do të shesh në televizion veten. Bërë, bërë, bërë. Vetoni këto, ja. Po me lana, më këta. Mund të ambajsh atë ndorë. Ndorë. A ke muzikë? Shkojmë. Jo. Prit, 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 prit. Ke? Okej. Okay. Speca. Speca. Ekspreso? Jo, ma ke atë. Speca. Shpresa? Speca, djekës. Byrek. Byrek. Burek. Burek, bravo. Me mesha me djavë. Da do me jogurt. Rrug. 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 Bravo. Edhe pse kemi ndalu me dorë, po. Oho. Ari. Ari. Aha. Ri. Ari. Bravo. Deja vu. Deja vu. Deja vu. Deja vu? Bravo. Nga po t'i kënë qi. Turist. Turist. Jures. Turist. Polic. Polic. Gjëkarëse. Turist. Turist. Se den? Turist. Jures. Turist. Të, oj, me më. Se den, tjetër.
Qeni, qeni, qeni. Edhe një herë? Qeni. Ama. Ami. Qeni. Kuti. Jo, spedi. Spedin. Spedin. Objektiv. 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 Kooperativ? Po, po, kooperativ. Objektiv. Objektiv. Se të mishta. Objektiv më i më, objektiv. Spedin. Spedin. Voe. Voe. Fore. Se dhe një. Voe. Dhe. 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 Pula, dhe. Flutur? Pa, pa, flutur. Dallendyshe. Vo, vo, ve, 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 u, qa kime omër ma vo? Ve, ve, jo, përbe. Kret ve, ve, nuk ka. Qeremide. Qeremide? Bravo. Ju kanë... U kry? U kry. Bravo. Sa dhe sen? Për Vetonin, fitus është Vetoni, dar trokitje. Ska lidhje. Me rëndësi pjesëmarrja. Me rëndësi pjesëmarrja. Edhe ashtu e kemi bërë për pjesëmarrje. Se sens po fitoni. Rikthehemi. Farë fjallë. Farë fjallë. Ske fundit, a bon mi di farë ke. Pula, të ka pek. Voe, voe, voe. Kërkaske, as bë, as bë. E qa bëshit ju me gjeste vo vo, ju zbëni vo, a po. Vetoni as bën vo. Vetona më vua. Ja së këmdi. Këtë lirë të ja. I qelëm këtë. Këthemi bisetës. Dhe me këta shterios jemi ba. Veton, më thuj, ke punu me shumë artista. Po. Me këtë këtë ndjetë, pos me e atë e më sigur. Që ta në shkullu më njerë, se shtash më kartë në mision, garantja bon me ty. Kështë që mu hekëm prej lë, sa atë e dimë se ma me interesan se me mu se ke pat me asë një. Po me këtë ka pëlqyë më shumë prej estradës, jo prej modeleve? Dhe thonë drejten, me punu me estradës kënaqësi, se se cilje ka një energji të e ke pasi kemi punu bashkë, sa mirë kemi kalu, edhe me gjithë tjetë me cilin të punoj, ka diçka të veçanë që të bënë mëni mirë. Me krejtë unë e kaluj mirë, jam qasi personi shumë pozitiv që nuk kam nëjë farë veqërimi, po... Se di. Nuk e kishe... Se kësha veç po mi dhënohën, da një thajmë, se së më ke thonë mu. Jo, mërë, unë jam e sinqer. Ajo më pëlqenë, më këtë më ka pëlqyë, më ka... Normalisë e me kërejt ke bashkëpunit mirë, po me ka ke pat energjin pak më të madhe, më të mirë. Më interesante. Më interesante, po. Këto këngëtarët e reja, pak më interesante, po. Me gjentën. Është interesant me punu, se s'nallët, dush me thonë nallu, nallu. Nallu, ajo këtë se, pozonë, bonë. Vesh me thonë, vesh me kapë aparatë të ndore, a dhezët me njerë. Me njerë. Po, edhe është interesant. E kështu që edhe tjera, po ajo kështu të bashkë të lemë për shtypje me energjitë. Kë do të fotografoje në do? Prejke në tërë. Ke po të një, ke realizu foto në do? Po. Kujnë mëra? Gjysën, në kujnë. Kujnë mëra? Cëllë i rezile o konej? Rezile, po. Rezile? Cëllë rezile o konë? Po, me modele po, më ka ndohë, se në këmë punu edhe në shtetet të tjera, edhe u dashtë nëjë modele. Së të në interesu atje, këtu, këtu? Këtu, jo, këtu, jo. Gjysëm në udo po, është shqiptare, Vildane Zeneli. Po? Modele në Amerikë, shqiptare. Po, këngëtare? Ka pak që është të të mojë, që të... Që të mojë... Që të mëse mojë, anë i se në televizion, normalisht ndodhën qdo gjë këtu, bojë një njërë hapë që, që të përmbarë... Me qëru një kovët... Ju veç mund të hapë një nëjë qabër... E ardë marë, e bigi, unallë... Unallë, mëse nallë, mëj motër... E ardë marë, e që mu bo... Mu kur të më vjenë këtu, hapë që, ka mërmonë, krej qabër... Këntare, do më dhonë një kështë të krejtë nudo, po qështë të ka pak të umajtë, ka i fletë i kënë. Ka i fletë, që se shlonë ti në ventilator, kur vjene e fletë, edhe shkoj fletë. Ka edhe si pa të si qesin bashkësin. Si qesin, e? Sekret. Dhe zgjith 5 femra, të cilat i kishe zhvesh dhe i kishe fotografu për më njëherë.
Muske në pojmë shumë në kamerat. Ti po. Unë sa vajt jam, mos më shtia ty. A bënë të huja? Bënë. Bionësin, veç Bionësin e kësa desh. E kisha desh, a? Po. Po prej se... tonave? Po këtëzaj bashkë ashtë. Normalisht është është. Pe modelëm në ashtë ta ma i shkonë, ma i ndërë, Angela Martinin. Angela Martinin e kisha desh, a? Po. Gjys desh e këmë prafë. Kaltrinën asë donë me desh. Kjo mes besë njerës, misë njerës. Misë atë jenë me qibara. Pak, pak to, pak me amojnë vetën. Këto dhe me kënejnë misë. Ma vuën tani, kaltrinë. Lësëm. Normalisht është profesion. Profesion, po. Këtë ta kishë profesion është profesion. Normalisht. Që për shemë, mu më kishin tanë kë kishë zjetë të vdeshish, unë kishë vdesh dhe tonë. Kuku. Pse ju, edhe në profesion. Edhe pse ti, shef, gati gjithë gjithë zhveshën. Edhe zhveshën, si që aty në atë bjenë mund rruka njëherë, s'kanë ku me shku në zhveshëtore. Pikrisht, në atë pytje, desha dve vetonat, ka ndodhë njëherë të trinjallet në emocion gjatë punës. Se ti shef, alamet goca, alamet femra. Po, shqyqoni. Po, normalisht, ka pak. Ka pak, ke. E mojmë vetën me hapa. Me qetsus, ha? Me qetsus. Me thonë drejten, kur punën me ekip, modhe, nuk ki ku me menu diçka tjetër, e ki punën, suksesin, edhe pse une vërejta diçka të vetoni, edhe pse është i gjallë, është pozitiv, hajgaregji, kur ish puna të puna, kur ja fillum, kur e mur aparatin dorë, vetoni u shëndru njëri tjetër. Une ze, batu, e kështë, e se, jo, kësish aty. Bile pozën më të mirë, ma ka zënë të qesh, edhe prapavi, une kisha një muzik nga labi, më zemre, më. Ku, dheri sa erdhëm ke labi, unë do të kisha dashqe edhe njëherë këtu në përmjet ekranit, t'ja uroj ditë lingjen, zemrës time, dashuris time, partnerit tim, bashkëpunëtorit tim. Inshallah, labi, kemi kalu një ditë lingje shumë bukur, edhe pse ishte surprisa i nuk e dinte. Kemi kalu shumë bukur, urime, zemrë ime, inshallah, të prift e mbara në jetë, pa të shëndet, lumëturi, dashuri e gjithë mirat e kësaj bote, përshka këse ti të gjitha këte i meriton. Meriton. Ku kem? Te fotoja. Te fotoja. Une tuk esh labi, si lab, gjithë dhinë bënë do gjona. Përnete. Ma shle mu, pra më do të më motivon, krejtë këso shle në muzikë, të huje, diçka ma elektronike, labi mu shle në talava, pra pa vi, edhe mu më hybje kesh, mja. Edhe njësa me kesh, kjo nuk nalet, shtrak se shtrak e doli fotoja ma e bukur. Me talava. Po, me talava. Ja pa më hajrin. Po, ja pa më hajrin, apo t'i kujtë jetë. Aty, si dijet. Keltrina, ta shtë rikëthemi të kjo Miss Earth apo Miss Bota. Po. Ti duheshte të përfaqësosh Kosovën, unë se di, vitin e kalumë. Po, vitin e kalumë është fitu qmimi për me shku me përfaqësu Kosovën. Që ndodhi që nuk shkove? Po, ishte ko shumë e shkurtë. Mund pini kate se për të pia, pa, pa. Ishte ko e shkurtë dhe mungese dokumentacionit, viza, këto, gjonat, më thonë. Si nuk ka të vizënë? Po, që ashtu diçka ka ndodhë. Mi me shpigu, ndoshta është pak e gjatë. Jo, neve në interesonë, si mundet mos me të dhe Miss Bota, s'po japim vizën, për e me ndohë. Po për Filipini është ka në problem, për arsye se nuk ka ambasadë Zvicër Filipines në Kosovë, edhe është dashtë me shku... E shku në përmjet? Po, një shtetë tjetër, me pas vitë Shengen, mandej, për me shku, atje me apliku, mandej, është... Po, e shkurt edhe s'ka pas mundësi. Po, a do të në përfaqësosh, a vetëm mbetë e matë kalume? Do ju përfaqësoj në kismet. Këtë vita? Këtë vita, po. O, duar të fitje! Dhe jemi me ty, a të shkojmë edhe ne? Shkojmë, tifo. Tifo, apo në mërë edhe neve dyve? Po, jeni të misarë dhe në që. Vetoni si fotograf, unë jam majtë qadrat vetë. Dritat. Dritat. Të janë që shqie. Po, unë e disponoj. Kamër pozitive. Pozitive. Mendej që kemë të edhe kur delë, Kaltrina ati vesh kur ta shef orzu. Të jam marrë vend unë Kaltrinës. Do të në marrish? Fjallën e këtë dhënë? Po, pa tjetër, po. Live në emision. Live. Vesh nësë... Jo e keni jep fjallën që keni marrë, kështë që nëse nuk veni... A i kena kritë pagume, vetëm. Nëse nuk veni, unë nuk dalë në skenë me përpajtë të Kosovë. Ooooooo!
Ne jena me ty edhe dije se ti fot më të mdhej na kesh neve aty. Ti veç e para mendon. Do përgatitemi. Ky zërim kur do ushton atje. Po nuk i çudita unë ato krejt aty. E po si çova këtë në kom. Po nuk i motivova, unë e Big Mom nuk jam. Kurrë ne. Po ç'kjo është edhe arsyeja. Për me ronë si edhe me ba Kosovën sa ma dzeshëm, emrin Kosovë. Po pa tjetër, kur t'jemi ne aty, ja kam e ronë, ja kam u shdo kërrejtë. Besoj që kemë u ba një ambasadore shumë e mirë e Kosovës. O, faleminderit. Shumë, zakonisht të modelet, falni se do të jemi shumë direkte, të thynë se jenë debile. Debile. Por ke Kaltrina nuk është shokë e gjë. Kjo është Eltrina është gogja e Zjume, gogja e Menqun. A besona se fakti që thynë se modelet janë femra më debile? Po, ka gjithçka nga modelet. Ka që janë debile, ka nga ato që mësojnë shumë jetë, mirën me vetën. Ato ma shumë janë si kukla. Po, si kukla. Ti eduku edhe je shkullu, falë prindve tu. Po. A e shë, se prapë duhen ato. Ku ka më mirë kërë përfaqëson vendin tënë dhe të regonë se je diplomume, se nuk ke vetëm bukuri që të ka falë i madhi Zotë, po ke edhe bukuri trunit edhe je Zgjumë, je inteligente, je Menqun, nuk ja bëm veç aty, hej, po din përgjigjesh çdo pytje, se zakonisht modelet nuk din përgjigje në foli me... Që bjen shumë e folë aty, në vetëm e pëzu, shtetu që aty, bënë e qëta... Shtetu shkohane, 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 ka si gjujnë. Që karo me folë që. A është e leju me modelet kënë intervenime? Po, gjithdo sanë që... është me lezet? Që është për më dohë bukur. është e leju me? Po, është e leju me se modelja duhet me qene bukur. Si jemi krejtë perfekte. Normal. Gjithdo modele, gjithdo mes, gjithdo njëri, gjithdo famër ka ndo një defekt cilin ka të dëshirë me përmisu. Atëherë, më thuni, a jeni undë? Valla, nësë kemi hongër bukë. Kena hongër shku këtu po presën për juve. Atëhere, shkojmë me një jingle, të vashtroju në bukën këtyne, se Samir kanë me hongër të bukë këtu. Të ja diranin. Jingle. Veton, në gjithë jafë kemi pat jafët e kalume, lëhen me shpageti. Edhe kush në vikemi se firë, kërkush nuk u gutë, u ulte, i hajke si zëjë. Si zëjë, ka të në. Këtë rathë e kom dru, ju kom pru dhe të zjera, që i ka zi nuse e dajes time, ku dhe ta përshëndese dhe ta pus, nuse në dajes. Falim diri, nuse dajes. Shalla i ka zi mirë. I ka zi mirë, po për provë për test, këtu janë nëndë dhe, unë dhe bëj rafsh. Po. Edhe të paspjegoj. E zjedhe ma të vogli, me një ma të vogli. Me hile, e. Dhe të thonë, loja është këshu. Ska me ka shuvojnë, po... Direkt. Apo një pyllje. Nësë jam jesë. Pët! Dhe thonë, sa ka të tre? Shpejt, shpejt, beton, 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 beton. Beton! Beton! Vëta, jo, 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 jo! Hajde, nuk të rashin këto janë proteine. Umit, ha! Gjelma! Ooooooo! Bështetje, vazhdo lojën! Sa i hongre! Dy! Shumë e mollë. Që mashtinë e tike... Bum! Lotët kapjat, lutem, lotët! Ka njës me qajtë! Për atë dhe... Që që po këtë vëllë! Dhe tonë, shpejt, shkoj! Veshma, këshirë e kaltrinë në qëshimer, shklup. Edhe 10 sekonda, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Në pjatë kam betë 2 vo. Se i hëngër kaltrina, se i hëngër vetoni? Unë një 4. Jo. Sa i ke hongër, Kaltrin, folë?
3. 3? Ok, fidan hapi gojen. Fidan hapi gojen. Fidan hapi gojen. Fidan Fidan hapi gojen. Ani, su si han, du si han. Allergie va, atër i hau, ne. Musë ka shë, provu. Jo, jo, që të krejtë ngoj, që shuna the neve. Ko, shuna. Unë e të një varë. Më dashtë të ndihme në shpejt me nga pru. Vetë na i mirë. Që është mirë me lëtë. A me lëtë. Jena mytë të hongër, va, po mirë është. Ja, me anë shkupe me të mytë, që shtë. Meta. A titullo ana kush le dihet se ke studiq me kush me lë. Të dy jeni baras. Baras. Baras 3. Ju e dashurën e 3 hongra. E ole. Ole 3. Bëni ka. Ole 3 me lë ti kum hongra. E rat me lë. Me lë. Edhe kshyre që nga ka po studi. Ke dhe vë. Vë, ma se strash në tëk. Do atë profitje, shkojmë me jingle, derisa po vendosemi në vendet tona. Votë mira, ha? Kuna ishin ato votë? Ato votë, ja kemi marrë koshis, i cili ka pula. Pa, pula. Veton, mendoje se është koha të relaksohesht i mirë, për shkak se kom një surprizë për ty. Hajde. Regjia, jemi gati? A ka mundësi të piksiratemi? Ta ndjekim. Alo, vizita, veton. Alo, vizita. Veton, si e vla, e mirë. E si, ja, e mirë. Vala mirë që du prinkë siratë. Dosha me të vetë, veton, për misikin vetë këtë për fotot, kështon, si akse, ja mora një me Big Mamës. E më tregoj për misikin i pash fotot. E më fanë veton se misikin vetë këtë për femën të eme. Për atë misikin vetë këtë në Norvegji që ka e të. Më të falë, a më në që në jetë me prejnë, në jetë të një që Urna? A më që më tjede një herë se s'kitë të të një mirë, një shkata në të drejtë. Ta shë punin? Alo? A punin, ta shë po? Po, ta shë po. Që shë edhe një herë? E ka fjallën për mesnikin i vetë këtë për femën, teme, dhe më thonë Norvegjie të në. Do shë përndo fotën si Big Mama, dhe më thonë si jakë shë bolë, dhe më thonë e potë, potët e pash, bërqeti. E dhe thash me e prinkësira, pash ma qistrik për këto, qëfar qëmimi dhe më thonë mush me e prinkësira? Po, ma për qefë, se është modele, nuk është për qefë, a dhe më thonë si modele, është, ku në Norvegji dhe më thonë jetë, da? Fotografi t'i ka për qefë, dhe më thonë, ama nuk është në i sen që ka, e ti dhe më thonë, si kuptamë, dhe më thonë, përsi për qefë i dhe. Urna? A më një marrë në Prishtinë, më shamë një do fëllë. Prishtinë, Prishtinë, jo vën tjetër, jo vën tjetër, po, për Prishtinë e kam fjallën, ama jo vën tjetër në vitë tash, jo. Aha, po, mujnë atë shmimi është një fotosocian. Sa foto? Fotografi, vallë që është e përgatit me tesha, me sene, shtakë, të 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 vallë të këshyrmi, në njerë të pak ma shumë. Po, ama kjo, dhe më thonë, kjo për pikin vetë këtë për qefë, asi sene, dhe më thonë, matë shkurta, për colak, kështu jo, është të zdu. Po, po, ajo është fare, që fare të kene qenë që jështë, me që është përgatit një, që është të përda, po, plan, po, me në bojna që është të se po, dhe më thonë, të bigi, bigi madhanumin, e për thash për si culakone, dhe më thonë, thash culak, thash jo, thash nuk një rava, ajo të kish, ajo se ke, mi si kene vetë kese, dhe më thonë, si shqip, thash jo, thash shqip, thash vetëm, thash me si strap. Tha, okej, thash krishtu, thash okej, thash bisede, thash me vetonin, thash e prinsë ratna. Ajo është qysh kini qef jo, po më nejnë tesh, atë të fa në stigë në qysh... Oje, vloj, në me gjithë është asë nuk ka shqiptar, ka s'kurzo, e kam do më thonë për letër, e kam më na, po kupton, e kam kështu, e kam vëqë për letër, e kam fjallë, edhe doshta, sa është si modele, do thonë, e doshta me ditë shmimi, vloj, se unë du të me pagu të shka gjithë jem, sa jo, se ka minë, ka për me dhamë parë. Po, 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 Në më të një foto se si dëmë, komplet. Një komplet, në më në qëtë fotografi. Sa fotografi në të mrejnë, no? Po të shumë, unë s'ka zhova. Në album, po album, që që në ato që shkojnë ato punë? A më mësim të në kësirat, anë e tonë? Më të mësim të në kësirat. Këto mire në të dhe. Në të dhe. A më mësim të në kësirat, e banë të në kësirat, apo pa kësirat i banë? Po ju, pa prinkirata, se ta shkime në mokër kërë shkët i përdore për...
Po më edhe më prit gratë e është 30 cent, mi të printerim. Më thonë nuk prit gratë është 30 cent? Po, po. A ta prit gratë? Ja, ata ja bëjë dhe falë nëse dhe një printim, që unë në zbëj printim, për janë qëtë një printim. Jo, jo, me i print sirat, e kam tjallan, me i print sirat. Me i print sirat dhe thotë dhe më thonë kështu më bërë mistikin e vetit, por në natyrë, dhe më thonë jashtë, për dhe fukat ato pjesë, që shka ato. Pasun të sen drejtën vla, nuk e kuptoj këto senet, për tash ka shprej dëshirë, dhe më thonë, e di se jam tash i kësaj Kosovës, Prishtinës, dhe jo kimi të federat, jo s'kimi të federat, tash okri, tash sprish pun, tash poli, tash bisetoj, tash bebetonin, Big Mama t'ja mora njumrin, u Prinxirata. Dhe më thonë, që e shkimi albumi me Prinxirata të ka pa Prinxirata? Album dhe më i men fotografit me të këdi. Po, a duhet me ti dërgu fotografit unë e tasaj, apo ta shqip si zhduke ta mund më bënë kështu si ajo, si ma përme, si ma dona, dhe më thonë, kështu nuk Prinxirata ma të plok, kështu Prinxirata. Po, vetëm dhe të me pas një kësit të aman të lërë me të një. Të aman, të fjove dhe më thonë i Prinxirat prej këtu, ama kur të vere dhe më thonë me sistikin në Prishtin, në Prishtin dhe më thonë me Prinxirat dhe më thonë e kam fjallë, a mu edhe ajo me mu bo, ama jo pa federifira i njështu, që shëtojnë aso? E pa mbretin s'ke të kuptojnë në basë një sistikin. Që të edhe një herë? Pa flokë dhe më thonë që përmene flokë, E kanë fjallën për shemë se në zona, do më thonë u Prinxirat ke në fotografi. Një si Big Mama, do më thonë që e kështë e bo. I pash mi të regoj fotot, ama vetëm pash me... Kështë e shë këta? Urna? Kështë e dëbarda? Dëbarda, po dhe? A i ka që është? Dëbarda i ka, dëbarda. Për atë arsye, po thonë, edhe i kështë e i ka, do më thonë, një fa një e të që është. Po shë okej, thash, bise dhe me vetë. Po, a kemi ku i nërështë i kështë? Po, a më s'po nërvëzohet nëse në Big Mama kështu si s'nikën dhe t'ket njëtë ata, po s'ka lidhe ajo? Ja, s'ka lidhe, po më nëjë nërë këtë i bojë, nëjë bojë nërë pak një dhe t'ma... A nuk nërvëzohet? Jo, i në teksti ku Big Mama, më s'po... Jo, se kam shosë të ngushtë dhe për atër s'i e thashe di, më s'po si s'nikën i dhe nërë nëjë nërë nëjë nërë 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 Dhe më thonë, edhe flok të bardhe, ka vetëm se duhet nuk pa Prinxirat apo me Prinxirat? Apo të për më nërejtë, për më lirë? Jo, për lirë, ajo lirë, dhe më kretë, kur dalit e fotografia, dhe më thonë, është e rekullu me kretë. Vëjtë fotografiet, ajë Prinxirat... Po, po, kur që me më dhonë, kur që lirë? Armendi. Armendi, oke. A vjen Armendi në Prishtinë, apo regulohet në Shkup? Jo, regulohet në Shkup, sa shte kemi bo plan, regulohet në Shkup, dhe më thonë, mas një jave, regulohet në Shkup, edhe dhe më thonë, Prinxirat atë në Prishtinë. Të unë dhe më thonë, se në Prishtinë, që E për shumë mirë, po do më tonë një vini të regullu në qëtë dhe i bujnë atëra. I bëtë në dëni me marë pesha ma shumë. Ma shumë pesha po të va? Për mu jo, po do më tonë për atë shumë. Po da, jo, jo. Do më tonë nështë në pesha ma shumë, të në zirë në bashkë. E qëfar vendin të në atëra, në i vend kësën të të një për qëka makshë dhonë të për shumë në i vend ma të mirë. Unë të preferu... Me ma preferu në i vend mirë, më tonë shumë. Na kështu fillu një në studia, me shqyre, që në studia në e bërë në krafin. A, në studia? Që se kjena, po, që se kjena në rrujnë me shku të kënë, dhe dalë të kënë, që fa, së të dhe. Ajo, si, ajo ka po të mishti si në vetë këtë, dhe në në thonë në regjistë për në të lajë, në tashë në Kosovë, se kjena të mundësi. Pak, është pak më ndryshë, atë edhe. Ajo, a mune më prinsirat i jashtë vendë, për shumë, jashtë Kosovës. Po, muna, që E po ke vëlla, ajte kur, dhe më thonë, e ki plirat të mas njave, dhe më thonë, e ki më koni lirat, më s'kine puna. Dhe të me këshu me botë tërmen sakt, ti më kazën ditën edhe datën, edhe në... Ok, vëlla, ma mi të shuj mesaj, SMS, edhe pasaj... Po, shku ma mesaj edhe tani... Se nuk është numri jem, ke kam do më thonë numri të këtit kolege, të shka është, edhe ta dërbeni mesaj për të numri jem, dhe më thonë, edhe e shkuja të jashtë, të në më të padish. Ti s'mi bën njëjt foto të si Big Mamës, po... Sa pazari gjatë kebre, pazari. Një tukë me blema, shkur t'i qda është. Trego mu, që ke bisedu me personajin në telefon? Trego një mu, që është pikësiroqe, mi Google Translate, theke, kur kënë së kjo fjallë? Me ditu në që është pikësirat, nuk t'kishim të dhamë ty mu pikësirat. As vetë nëse di, po asaj personajji që i ka bë telefonatët... Po du mu Prinxirat atyre. Tu Prinxirat, ti... Une nuk Prinxirati. A ja vetët mu Prinxirat. Pazari shtirë. Vedon, si të du kjo
Telefonata e mshef, mos themi kamera e mshef. U bë publike biseda, çmime e grejt, jo, çmimet nuk shkojnë, shkojnë me bip. A, me bip? Nuk i bën çmimet, kështu që rri rahat. Oh, nuk... ja, okay. Mos tanin. Mirë. Nuk delë shesh se kënë e ki prej, kujtja ke po falë. Shumë interesant, më thonë drejten, su më ka bu nëjë kush kësim. Kësi ideje. Ja, po. Kemi bu gati gjithë artistëve, ka shumë momente interesante. Po veton edhe ti ke qenë shumë interesant, po sa ajo kur ja bën thot, thot mos po nervozohet Big Mama se i bën foto të njëjta. Ky do më gërish, hajde se unë bëj rregull e punë. Rregull e punë. Jo, pse s'e nervozohet se unë e mirë mësh. Ja s'vesh ti marr parë, do bëjmë ne foto se ti bëri parë. Kaltrin aty sta kemi po zemër, sta ko pat numrin e telefonit të tregoj drejtën. S'ka lidhje tjera herë. Po, tjera herë. Po, tjera herë kës me të bëjmë pak kës harohet ky muhabet, tash vetëm më e din gjithë këtë rubrikën tonë. Të re, kështu që janë pregaditët. I kemi bë për mërënda një dite gjithë. Gjithë. Po, sa kemi mund të ato që kemi. Kush e ka hongër, e ka hongër. Kush ka pështu, ka pështu më. Cione, për po pështu e ka të, kush për hajka. Atëhere, beton ku e ki aparatin? Aparatin e ke marrë me vete. E ke marrë me vete. Mu ka bo si gjimtyrë tash. Si gjimtyrë, gjithë me vete. Atëhere, drisa na bin neve aparatin, ka mundësine të shkëputemi me një publicitet të vogël edhe të rikthehemi sërish në studio për shkak se vetoni gjithë dhe na ka bë foto neve. Veshish tiklat, Mathi, Heki, Xhirekryt, Vnoja Karminin, Ndroje, Ndroje Teshat, shtash do ta veshi unë vetonin, ndërsa Kaltrina da fotografon edhe unë. Wow. Dë hakmeremi edhe dë knaqemi me vetonin. Shtapë një mirë, o zëtë apë. Jemi rikëtyrë në studio, unë e po kënaqem këtu në studio, se po hakmere me vetonin. Ju lutëm kamera shifën i misin, misër. E të veton. Mosë të jo, edhe bu s'kimi lutë. Par delimi. Ti si travestit, po doke shumë e mjekër edhe me... Mirë, mirë. Prit edhe pak, edhe pak. S'del foto mirë, që shna bon. Bust, bust, facet, kontur. A po mund t'i edhe pak bust matë qelta diqka? Qërpe këta bënë? Ajde, tani... Qa po hek kanë femnat? Qa po hek kanë femnat? A bënë i sfilat me bo. Okej, ajde... Doar të kitje pakës për... Këthe u vetë... Atere, pozo dhe Kaltrina të të fotografon, pas e unë dhe të fotografon. A po me shpinë, që shtë të zëmë po? Jo me shpinë, para, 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 para. Para se s'po të mu bo horë. A bënë mullë si zëj. E ti e din mas mirë ti se që shtë duhet. Neve s'po din me nga tregu, ta shohim ty. Hajde. Falimderit, Vigit, që ma e pe këtë knatësi. E të pak e bëzirët, mos se këthejmë shpinën, prekënde dhe pozo. A din fotografon? Se që shë është po, kam së veton. O ti i bu konkurent të lagjilit. Në falja, kështë pas mundësi, kamën me qitë mikë këto se ma sekse të qështë. Në qështë të qështë dhe? Kështu? Pa. Pak dorën shkëshu se po delë, që qështu, pa. Gjyksin para. Pak më seksi, gjys hap gojer. Gjyksin para. Po e ti ju po mindë. Gjyksin, gjyksin. O, veç pak se më kanë shunit. Qështë në modele katastrofë. Pa. Më si hup momente, të rapatit. Hej, heke atë gojën pak gjusë qelë, që shma pëshe mua? Bust, kryt. Po, kryt, hajde. O, ju se po mrenë. Shkrep, shkrep, Kaltrin. Shkrep. Se veç pak se morëm që flu shumë. Mirësht? Mirësht, ta manë një posë kështo pak. Po, një portret, lute. Me kafe, me. Kaltrin. Jo, s'ka me kafe, se kafe s'puna, lënë me pitin e vegjatë fotosesionit. Po, si zëj e multa. Si zëj, si zëj, që në kam be, ma pak mund se s'po dishe ti. Që kam? Po, më të grove shtirë, këke. Që, thehu, hajde, ma seksi. Hajde, gjoksin para. A di që shbodokesh? Ha. Si t'i pirip. Hajde. Modele me flok shkurta. Kape qitor, kape qitor. Hajde, kofeni, shpejt. Hajde, ma gjall, ma gjall. Theju, hajde, shkojmë. Doar nuk ti. Atere, a mu i me po selfie me kënë? Vështë i shqibur. Jo.
U bo. Ja prishe dhe aparatin. Dhe ton, falimderi që nuk na prishe këtë dëshirë. Kur se kësha menu që une, njëtën tem, isha ndo në 7.5 grus me paspas, beshe që to, po ty s'ta prishe. Atër, meriton një përqafim, falimderi shumë, në në bëve qeshim këtu, A bëjmë e hekë? Jo, jo, unë është tashtë e për sotë. A bëjmë shtiklat? Shtiklat? Shtiklat. Maj, maj, se dy që është jam shumë komfort. Maj. Ne, dalë ga dalë, u afrum në fund të pjesës parë. Keni diçka për shtu? Ja. Dhe që i buzë dhe toni? Në shtu, kërse. Që e shikuje. Dhe që dhe lajnirë mja shtu pak. A ka në shtu më nëjse? Ka pjani kontë dhe toni. A ti dhe e shi pak? Që që të si kam qëkym? Po, kishtë dhe në kompirë. Hej, që shtu për e ka mirë me këtë. Po, shumë bukë. Bukër. Shumë, staj. Mune të më inspirë unaj dizajner. Pa tjetër. Ishte knaci, Big Mama, tashtë një herë, falëndir shumë për surprizën, dhe ta maj menë shumë gjatë këtë punë, edhe dhe të... Po, foto, dhe të me mbo të shtype, dhe ka me mbo foto, mo. Bigit, falëndiroj shumë për ftesën, me të vërtet është knaci me qenë në misionin tëndë, edhe unë për veti u knaqa edhe me lojnat, edhe me bisedën, vetoni... Ja, mu ma keni... Vetoni u kanë një qka i paparë, shumë mirë. Po bëjsh të si modela? Po. Po të që të faqet, në du për të galë që gjithi. Shumë e bukur. Falimderit shumë i shkënaqësia ime. Pra të leshikus të nderuar, besoj se keni kalu qaste shumë zbavitse me vetoni, pas taj me kaltrinë, që që unë kaltrinë u knaqëm. E kishim një mashkull këtu, edhe... Gjys mashkull, po. Gjys mashkulli, po një super themë. Faleminderit, shihemi me pjesën e dytë dhe misafirin e radhës. Ne shkëputemi për pak çaste.